Shumë emra janë diskutuar, shumë vajzat e ekranit e kanë dëshiruar të jenë pjesë e programit Përputhen, por emri i prezantueses këtë vit është surprizë sepse nuk u përfol asnjëherë dhe ajo vetë nuk është prehur. Deri më tani nëse e dëshiron apo kishte ambicien të drejtonte Përputhen këtë sezon. Prezantuesja e re është një nga vajzat më të komentuara të showbizit dhe që di gjithmonë si të marrë vëmendjen e mediave. Megi Pojani do të prezantojë sezonin e ri të Përputhen në Top Channel. E kontaktuar nga Top Channel, moderatorja dhe showgirl-i konfirmon se ky sezon në ndrejtimin e saj do të jetë zjarr.